Në Tiranë ushtron prej 7 vitesh aktivitetin me natyrë mafioze, grabiçare, zhvatse dhe okulte një klan famkeq familjar, në drejtimin e Olsi Ibro dhe Arben Meskuti, të cilët njihen ndryshe si dy sudet apo edhe si ujku I Wall Streetit, simbolin e mashtrimit në SBA I kthyer në film. Dy sudet në fakt kanë ardhur nga SBA-ja duke ngritur në mes të Tiranës, sipas Ministrisë së Drejtësisë, një qendër të madhe dhe të sofistikuar mashtrimi. Dhe grabitjeje në fushën e mbledhjes së kredive të këqija, ata veprojnë në hundën e policisë, prokurorisë, shërbimeve informative, pastrimit të parave dhe spak. Qendra e biznesit e dyshes quhet Star, simboli I yjeve të abuzimit dhe zhvatjes së të pafuqishmëve, që nuk paguajnë dot kostet e kredive në bankat e nivelit të dytë. Qendra ushtron aktivitetin disa metra larg Ministrisë së Drejtësisë, në ish godinën e gazetës Zëri I Popullit. Olsi Ibro dhe Arben Meskuti kanë krijuar një rrjet kompanish si Consulting Company, Final, Microcredit Albania, MCA, ADCA, ZIG, Flash, FS, RE+, RE Max. Grupi kompanive kontrollohet nga klani familjar Olsi Ibro, Elda Ibro, Arben Meskuti, Ylka Meskuti, Ernela Cuberi dhe Indri Cuberi. Aktiviteti mafioz I klanit familjar në mbledhjen e kredive të këqija është I njohur nga shërbimi informativ shtetëror, strukturat e policisë, shërbimet të tjera dhe nga Ministria e Drejtësisë. Skandali konsiston në mosveprimin e prokurorisë dhe policisë, organet të cilat në një farë mënyre po mbështesin dy sudet. Në shkurt të vitit 2020, Ministria e Drejtësisë ka dorëzuar në Prokurorinë e Tiranës një nga dosjet penale më voluminoze në historinë e pluralizmit në Shqipëri, ku vetëm lista e të mashtruarve nga Mafia Star është me rreth 5000 qytetar. Ministria e Drejtësisë I kërkoi me urgjencë prokurorisë të nisë hetimet dhe të marrë të pandehur të gjithë anëtarët e klanit Star për veprat penale të mashtrimit të shumëfisht, shpërdorimit të detyrës dhe përvetësimit të titullit apo detyrës shtetërore për gjithë zinxhirin e krijuar brenda qendrës së biznesit Star. Në dosjen e Ministrisë së Drejtësisë faktohet aktiviteti kriminal I dy sudeve, qindra denoncime dhe kallëzime të tjera janë bërë për klanin Star. Edhe pse po kalojnë gati 2 vite, nuk është marrë asnjë mas. Dy sudet Olsi Ibro dhe Arben Meskuti vijojnë aktivitetin kriminal tashmë në përmasa të frikshme, duke shtrënguar qytetarët me veprime, sekuestrime dhe bllokim arbitrar të llogarive bankare, duke marrë atributet të gjykatës. Do duhet që spak të nisë një hetim historik për mafien Star dhe për prokurorët që flejnë prej 2 vitesh mbi kallëzimin e Ministrisë së Drejtësisë. Por si funksionon klani familjar Star, ku konsiston skema e mashtrimit? Si përdos klani ligjet e shtetit shqiptar për të rrjepur mira familje të varfra? Si merr klani atributet e organeve shtetërore? Pse klani I ka shpëtuar deri më sot arrestimit dhe konfiskimit të qendrës? Detajet në vijim. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë I fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.